Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për Besim Xhixhën dhe Enver Divën, si të përfshirë në ekzekutimin e dy vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia në 27 prill të një viti më parë. Seanca, cila është parashikuar të fillonte në orën 10:30 minuta, u shty për në orën 13, pasi njëri prej avokatëve nuk u paraqit në sallë. Sipas burimeve, gjatë seancës, asnjë prej të arrestuarëve nuk ka pranuar të flasë para togave të zeza. Xhixha dhe Diva, të dy persona me precedent penal, u vënë në pranga dy ditë më parë në banesat e tyre, kanjësia speciale Renea. Urdhër arresti ndaj tyre u lëshua pas dëshmisë së të penduarit të drejtësisë Klevis Allës, i cili ka treguar para hetuesve se ishte parashikuar që vrasjen ta kryenin Xhixha dhe Diva, por plani dështoi pasi ky i fundit u infektua me COVID-19. Po sipas pak këto dy persona akuzon se kanë krijuar kushtet dhe siguruan mjetet që u përdorën për vrasjen e dy vëllezërve Haxhia. Për këtë ngjarje më herët është arrestuar edhe Altin Doci, e ndërsa për Talo Çelën dhe Nuredin Dumanin, të cilët dyshojnë se janë ekzekutorët, policia vijon ende kërkimet.